Unë mendoj që dinari është bën krejt pa nevoj ka që madhe, sepse nëse Kushner me 2 shtator 1999 e ka heq nga përdorimi si valut dhe në paragrafin ose në pikën 4 ka vun një detyrim që ata që e përdorin dinarin duhet të pagojnë një taks ose një gjop. Mua më duket që kjo është modeli më i mirë dhe po në kam përshtypjen se kur kjo zhurma që ka bërë Beogradi kam përshtypjen me ose pa një qëllim të caktuar u bashkuan të gjithë dhe mendoj që qeveria Kosovës ndoshta është dashur ta marr paragrafin 4 të vendimit të Kushnerit ku ta lëni me që u bë kaq e madhe për dalë se du të bënë një exit edhe pse ka të drejtë. Ta bënte me një paragraf që personat që përdorin në transakcione bankare dinarin paguajnë një taks. Do i detyronte sipas jush pra që ta largonin gradualisht, sepse bie paguajnë më shumë. Edhe me aleatë do fitonin një kohë. Por unë krejt nuk i kam fotografinë komplete, se natyrisht nuk i kam informacionet. Por unë habite me një fakt, kur ne po flasim për normalizimin e marrëdhënieve dhe për njëjën e ndërsidh, kur po flasim për luftën e Ukrainës, për gazën dhe problemet ndërkombëtare, shkojmë dhe të bisedojmë për dinari, për një valutë evropiane, mu kje pagës t'i glën, sinqerisht të them, t'i glën pak ironike, dhe si kur s'kemi pun tjetër, po hajde ta diskutojmë. Në anën tjetër, unë nuk kam dëgju që lista sërbska në parlamentin e Kosovës ka bëndë një ankesë në këta 15-16 vitet pavarësis, pëse po i merë parat në era. Bilion kam dëgju që ata janë shumë të regullë. Prej Kosovës, pra? Po, do më thonë, edhe pi Kosovës, po edhe në parlament i marim parat dhe ka gjë kështu me qefë. Dhe edhe i rinë gati, pra, zë në shkini pa i shkojnë zdo, 6 muaj, shkojnë seansë. Ose si që tha një serbe, krejtë rasish këtu i Beogradit në Prishtinë, tha në të gjithë përdori me erën, tha në Beograd, dhe nuk di pëse është bërë ka që madhe. Kam përshtypjen si kur është një lëjnë dëshkimi ndaj Prishtinës, ndaj qeverisë, pëse nuk është pytë. Tash, unë mendoj që ndoshta, qeveria duhet këtë një mendim më strategjik. Një vendim më strategjik. Qëfar nuk kupton kjo? Në kuptimin strategjik që të këtë një koordinim formal, për në në tjetër një vendim që mirët më stërhiqet. Sepse kjo, pastaj po i bëndëm edhe reputacionit edhe imazhet. Dhe po kryon përshtypin si kur ne jemi ato djemë të këqirë, zhurmagjit, dhe në fund s'po përfitojmë asgjë. Qëfar desha të thëmë mendim strategjik ose mendim strategjik? Në momenti që mirët një vendim dhe ti provon me tërheqat vendim, të paktën të marrësh një bonus nga prapa. Sepse të mos e marrësh edhe atë, është diçka tjetër. Por, mendjen e kryeministit unë se lexoj, unë kam përshtypjen që vendimi mund të jetë edhe pak edhe për, si të thush, për të aprish ujin, për të turbullu ujin dhe për të zhvendos çështjen e asociacionit. Një çështje shumë e madhe që po bëhet, në kuptimin që për pika tjera mund të flasim më tutje, por megjithatë unë mendoj që mund të jetë një 6 muajor si një periudhë exit, por unë mendoj që domosdo duhet të jetë një pikë ku personat që përdorin një valutë një shteti të huaj duhet të paguajnë një lloj takse.